Mirë, ne rikëthyre në studio dhe në fakt të biseda ka filluar, kur bëhet fjallë për libra, jemi të gjithë besoj shumë të interesuar edhe uh, të kuriozuar të mësojmë se për që bëhet fjallë. Ne ju prezentuam fakt vetëm pak më parë në lidhje me librin pushteti kancerozve për cilin do të diskutojmë në këto momente me Zotin Kleo Lati, autor uh, i këti libri. Mirë se erdo. Pandem deri për fëtës, në mirë se ju <laughs> gjitha. Bërgja titull... Bërgja uh... titull, na kuriozoj ashtë masë shumë. Pushteti kancerozve <laughs> Titulli fort. Titulli fort është, kse fortës titulli? Dhe i ashpër, mm -hmm. sepse i tjilë është dhe realiteti. Okej. Okay. Letërsia nuk është një kopje e realitetit, nuk përshkruan si tu është me vërtetë si thjesht në gjarët e realitetit, po në vetë vetë është ajo që, që qëtë është arti i realitetit. Absolutif. Dhe në kjo se a i shkëputët edhe nga realiteti, nga cili merë brumin, merë lëndën artisike, atërre, këshu k'i shpegohet, kër kemi të bëjmë për shumë një letër si një melodram, natyrisht do tjetë tituj të letë, tituj romantik, mm -hmm. kurse kur rajtet ishi ashpër. Mm -hmm. dhe, është e vetë, vetë mja gjuhë për të përshkruar një fenomen po, po të tjidhë, nuk Nuk pa, një kursyër, po themi, tek. Jo, këju është një roman i cili, si të thua që e, e ka shtysën sa nga realiteti i, mm -hmm. i ditëve tona, mm -hmm bilet e njarët janë dhe ditve tona, po edhe nga një përjetim ndërko, ndër vite. I juaj, apo i shëqeris në stytuar? Po i stytua? autorit për realitetin e shëqeris shqiptare, së në mos në këto 30 vite që i quet transicion, dhe që për paradoks vazhdojnë të qojmë transicion, ndërko kërë ndodhin njarë gati dhe epokale. Po, ne e qojmë tradicion, një gje e gabuar, por ndoshta për të stigmatizuar edhe atë gati ecjet nga dalë drejt asaj që qëhet demokraci, e zhvilluar, e preparuar. Tani, ndalimi pak më gjërësish për të bërë edhe më të prekshme nga ata që na dëgjojnë në këto momente. Për shfar fletë konkretisht libri pushteti i kancerozë ku e ka thelbin, fokusin, Po, thash, libri është, njëre dhe libri dhe janë të ditëve tona, mm -hmm. por si tem kërësore nuk ka qëllimi që të pasqiroj njëre në do ditë të ditve tona. Oke. Okay. Ka të bëjmë me temën universalet të luftës midis të mirës dhe të keqës, midis të bukurës dhe të shëmtuarës, midis mm -hmm. të njerëzorës dhe anti njerëzorës anti-humanës, midis vlerave dhe anti-vlerave. Në shokirin shqiptare, kjo këtë dy luftim, po ta qëjmë këshu, është shumë shumë impret, shumë, shumë i fort dhe shumë i dhimë Ju e përshkruani si vdekja kulturore e një kombi, e, të pak të nga sa unë ledzoj edhe nga... Po. E, a jemi në në fakt, e kemi përjetuar vdekjen kulturore? Jo, kjo është nuk... nuk mund të jemi në fazën e vdekjes mm -hmm. kulturore, por them që vdekja përbjë, kulturore është, është, nga, është një gjithë që mund të azgjisoj një kombi. Oke. Okay. Mund të avrasin në mënyrë shumë rënd, dhe në fundë të fundit edhe letërsia është një klithmë ndaj fenomeneve të shokirisë, dhe kjo është pikris që të mos ndodhë dhe vlera vdekja kulturore, para qesim një, një klithmë shkrimtari përmes mes letërsisë, muzikanti përmes muzikës, dhe dhe arkitekti për mes arkitekturës, që se bërë një arkitektur të bukur, atëherë do këtë je kundër të shëmtuar. Në kjo se bërë një gjithë të shëmtuar, do të thotë që ti e ke ndihmuar uh, këtë fenomen degraduës. Pra tema e romanit është degradimi moral, intelektual dhe shpirtëror, që të shonë gjithë një në triumfin e antivlerave. Kjo gjithë nuk duhet të ndodhë. Si mund, këtu, këtu, këtu flasim më base për te edhe, bëjmë një parentezë no. për te shkrimtarit, në përqasjen tuaj personale, si qytetarë, se sigurisht kjo ka arë si pasoj e përjetimi të në këtë shëqëri. A nuk është proces normal që të ndodhë e Shqipëris pas një epoket gjatë diktature, pas, pas një formimi të një shteti, prej 100 vite e shteti jemi praktikisht, një periud ka qenë shumë erët, pas e kemi një transicion, që thonë një që s'ka se si tje transicion 30 vite, por a nuk është e pritëshme që ti jemi këtu ku jemi? në situaj? Jo, unë nuk jam e këti mendimi që shdoj gjeshe e përshmë, se shdoj gjerë ne e shifikojme me faktin, në mëse ndodhëm, kaluam nga një sistem uh -huh. në sistemin tjetër, puna e vlerave ka të bëjmë me, me një loj, jo thjesht tradite, po me një loj qasje që ka një kombë, që ka një popullë, uh -huh. që ka në... Dhe sidomos në të aspekt edhe qarqet intelektuale. Dhe më dhe mua më shqetëson fakti që në qopë se shumëllë edhe në gazetareja ku ju bëni dhe pjesë, mm -hmm. naturisht para në qinë vjetës nuk ka pasur në televizion, pa ka pasur mm -hmm. gazetarë shumëllë të nivellit edhe botërorë, shumë marin fa ikonicën, mm -hmm. ose fa nolin, që përse marin fushën e letërsisë edhe të përkëthimit, me që jam dhe vetë përkëthysë. Nivelli intelektual i tyre ishe jarë zakonëshëm, edhe pse Shqipëria para në qitë vjetës ishe mesjetë. Ju keni punuar në ambasadën uh... Greke? Po si për këthujes. Si për këthujes. Uh, Besoj se e keni e njihni dhe mirë realitetin në Grekë. A kemi vërtet diferenza për shumë me me Grekët ose me rajonin? A është Këm... një realitet kjo i vequar rajoni, apo është një jo, realitet... Po jo, diferenzat janë kredhe natyrshme. Nuk nuk mua më shqecojnë diferenzat. Më dispo, jo. e kome, se kurse janë diferenzat mes njerëzve. Bile Ndryshmëria është gjë e bukur, se po të jenë të gjë... Jo, në kontekstin moral e kisha dhe në... Në, në, në... do shëqëri ka problemet e veta. Ka, dhe jem. Ka problemet o. e veta. Por, kur placim për letërsin, letërsia tenton të shkoj të këtë plagët e shëqërisë. Pa qënë një imituse e realitetit, por një ajo që thashtë që letërsia është arti i të vërtetës. Në qëpë e pasqyron me vërtetësi, mm -hmm në aspektin e sotëm intelektual, mua më, më shqetëson fakti mm -hmm. si kriju, si intelektuar, si qytetar, si njëri që jam oh. pjesë e shëqëris, të cilën e dua dhe jam dhe këtu, fakti që kë jam këtu do thotë se oh. dua këtë realitet, do të thotë që këtu uh, unë jam i dëshpëruar për të uh, shpesher për triumfin, bile triumfin uh, gati si me dhunë të ta antivlerave. Um, të gjithë flasim për uh, nivelin e ullit intelektual, qoftë dhe të njerëzve që kanë dhe poste, mm -hmm. dhe me që e lim të temë këtë pushteti. Ja, pushteti është është mekanizmi që kryon ose regulon mard, e, një shoqëritë cilin e udheqë. Kë e udheqë? E udheqë drejt vlerëve apo antivlerëve. Për fatë të keqë, mm -hmm. pushteti dhe jo thjeshtë i këtyre viteve, për në përgjithësi në, në, në psikologjinë tonë, pushteti shikojtë si një si një parajsë për fitime, për kënajsira, për qefe për fund, për luks, duke kryuar gjithë një me shumë një ndari, një shkëputje me veteranitetit. Dhe një diku të kënë të personal, jo Sigurisht. për të kaluar të ekë vlerat që mund të përtojnë një Sigurisht, jo është a i dy luftimi që thash, vlerat dhe antivlerat. Shumë njerëz, për shumë katapultohen në, në pushtet, qëpët edhe nga iqi, sepse ndodhë të a fenomeni që e keqja që të të nëfojt dhëtë kapit pasë keqes. Antivlerat të kapin antivlerat. Dhe këto i promovojnë përsa e dhere në nivellet e larta. Dhe mua si intelektual më, më shqetson kjo fakt. Zotë i lati, më fali, kjo si tem është universale. Pra nda edhe ju pjëta pak, <coughs> më fali, fakti që keni qenë në Greqi, a ndryshon për qasje ndaj pushtetit. Sepse praktikisht, uh, pushteti është, tema e pushtetit të marrë nga individi është një temë që ka shqetsuar historikisht uh, mendimin njerëzor. Në më momentin që shkon të këpushtetit, sigurisht të jetërsojsh. Mm -hmm. Ferma e kafshve është një pikërish një libër që e ka sjellë, po themi. Si, si ndryshonë në Shqipëri në sytë tuaj, A keni, a keni dhe një element tjetër, e keni trajtuar një form të re, ka në një diversifikim ose po, veqëri? Një kuptoj. Kë njeri u shqiptar, pushtetar? Po kjo të... si shtatë, kjo është një temë universale, pra lufta me disë të mirës, <clears throat> të keqës, të bukurës, <clears throat> të shqiptuarës. Ose fenomenet që ndodhim, shumë kriminaliteti, antivlerat, antihumanizmi, to janë tema universale dhe egzistojnë në të gjitha shëjkërit. Dheri dhe në vënd e përrytë cilin flisin për Greqinë, ose dhe në vënd tjetër, që dhe në vënd më të zhvilluar. Ka kriminalitet, ka korupcion, ka antivlera, por përmendimin tim në realitetin tonë, këto janë shumë të thekshme. Pra no. ka një ashpërsi shumë të madhe. No. Ka një, një diferens shumë të madhe me disë asaj që thuet dhe asaj që bëhet. Dhe mua nuk nuk më shqetëson si është faktis përse të ndodhin këto fenomenet, po ndodhin tek ne ndodhin në një në një dimension anti-human, shumë të fort, shumë të theksuar. Kjo që dhe në qëse unë thejmë pushtet e kancerode, në identime kam patur atë situatë, si antitez, jo si paralizm pavionin e kancerode të sërgjenicinit. Po në qëpë se në një pavion, spital të zakonqëm, njërë të sëmurët për kancerozët, janë njërës që vuhojnë që kanë dhimbje nga sëmundjet, në pavionin e pushtetit, po të që më këshu, janë njërës të lumtur. Pa janë të sëmurë me, me tu ashtë, me virusin ose me... A janë vërtet të lumtur? Po janë të lumtur, ata që janë në pavion, në këtë pavion e pushtetit, në këtë këpoj. Si pas të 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 Ata nuk e ndjenë borsin shpirtërore, e ndjejmë ne. Ata nuk e ndjenë varfërin intelektuale, e ndjejmë ne. Ata jetojnë në një dhe këtu të kun vjenë situasht me dhimbje, e realiteti që pusetarët janë shumë të shkëputur nga, nga, nga realiteti. Dhe në këtë kuptim sem që këta bile jo vetëm që janë të lëmëtur, po këta mendojnë se janë edhe të një shkallë shumë të latë, që janë si parane. Dhe më dhënë, sepse ka një punë në katet e larta të pushtetit dhe me dojnë vetën e qojnë elit, po që kur se thot një filozof që nuk bëhesh besimtar thjesht nga faktet se hynë në kishë. Kështu që edhe këta, e, nuk janë elit thjesht nga faktet se janë në katet e sipërme me të, të pushtetit. Mm -hmm. Po. Si tila, po mund të perceptojsh si tilla më. Po ata veten e perceptojnë si tilla. Edhe po edhe edhe, edhe, edhe edhe nga pjesa tjetër. Pra, nëse ju shihni dikë që del nga kisha, perceptimi automatik do ishte që... Po qim... do të ishte ky një besimtar që shkon. Besimtar. Ai shkon pjesë për një fort zakone ose për nga njëri dhe si vizitor. Ti nga jashtë mendon se ai është besimtar. Kështu që edhe këta njerëzit tan përgjithsisht shumica atyre që janë në këtë situash në këtë situatën katet e larta të pushtetit dhe quhen veten elit, Pa qëka se ka një munges të theksuar kulture, bile shpesh edhe antikultur, antivlera. Në liber, si zhvillohet një për të angacmuar pak publikun, që farë Se deri tani kemi folë parimisht, që është pushteti dhe që farë është... Në liber janë personajet e, e lartë të pushtetit, sotë. A, okej, okay. okej. Okay. Janë me emra. Me emra? Janë me emra, janë me poste konkrete. Okej. Okay. Dhe Me këtë libri ka në rëth një muaj e ca që ka dalë, mua veç jam bërë dhe shkrimet, vlerësuse kritike mm -hmm. në shtyp, por unë do të quja vlerësim për mua si autor, kur disa që e kanë lezuar, më kanë thënë, pra që punojnë në dikasteret, lartë okay. më kanë thënë, e ke fjallën për ministrin ton, mos e ke fjallën në një tjetër, ka thënë që përro një dikaser tjetër, e ke fjallën për sekretare e ministrit ton, ose për drejtoreshën tonë, mm -hmm. ose për këtë person... Ani, një që... përëtje kam, informacionet në lidhje, se ju tha që jeni mbështetur në postet dë vërteta, oh. nga një, tek njërez real që i ka në këto poste. Argumentat për nërtuar këtë njarje, faktet, detajet e rëndësishme që ju janë dashër për kryuar historinë. Si a keni arritur ti, ti grumbullo? Kuj, kemi marrë, për këtu jetojmë. Mm -hmm. Këtu jetojmë, i shofim. Okay. Shovim dim edhe detaje nga, nga më të jartë zakonshme të ndodhe, nga njerë që syri i, i një vëzhgutit zakonshën nuk i kap, po shkrimtari ka pikrish këtë, këtë mision, një thjesht të vëzhgoj të fotografoj. Ka mundësin të analizoj një shkrimtari. Po, po. Bilon për po i them dhe një fakt real nga, nga romani, i cili është Një fakt reali marrë dhe nga jeta, se, se në romanë natyrisht ka dhe gjera shumë fantazuarë, mm -hmm. po marrë nga jeta. Një punoj që një, një ministrije, e cila ka mardhënje me dikët tjetët që është mbi ministrin, më thënë, ministrin nuk e do garit. në një moment, ministri e merë në telefon dhe i thotë që e janë zyrë, se do të njapër disa informacione. Mm -hmm. Kjo i thotë nuk vi do të se jam të shansë Elize. Shansë Elize, për besoj se dini është një, ka, ka qënë dhe është një kafene për balë parlamentit. Mm -hmm. Shë një vënd ku shkojnë njerëzit dhe pinë kafe okay. dhe. Ja. i thotë ministri, e ja shpetë, thotë se më duen të informacione. Shëf, po jam të shansë Elize, i thotë nuk... A i në nënkupton se ishte të kafenea, I thotë, për 5 minuta, ok, të përres, vish, edhe ku, si kur të mar avioni për tërë orë nuk vit do të tërë. Unë jam në shansë e lize në Paris. <gjë> që është dhe një njarë e vërtet, që do të thotë, pë, pë, për të që bëri. Ok. Do të thotë që në jetë ndodhin edhe gjëra atylle që nuk i merë dot, nuk i rogë do të asë fantazia. Ndaj dhe do sojesh që thoshe që e ku ka më fantasike se realiteti. Në roman ka gjëra pasqyrojnë që tuash, ose vinë si refleksi fantazisë e autorit, mm -hmm. por ka edhe detaje që janë, që tuash, shumë të vërteta. Oke. Okay. Që, cilë... që duke në fantazi, e? Po, oh. <laughs> që duke si do t'i vendosim një titull uh, politikës shqiptare, ose do t'a quani një zhanër, që do ishte tragedi, komedi, fantastiko shkendësore, do t'i bënim ndërë, po t'a qëonim thjesht me një... Me një... Po, me, me, me një... Qëpëta e sikur t'ishe negativ, do t'i bënim ndërë. Këse në fakt është një... Kaos. Është, është një... Një, një përzjerje, si tu është. Mund të vijesh mbi emrat nga më të ndryshme, okay. cilësorët nga më të ndryshme. Uh, por, uh, misioni nuk është thjesht që ta që to është ta pushkatojmë, sepse në fundë të fundit, po ata njerës janë ata janë pjese dalin, dalin nga qëkjëtë. Dhe unë, si temë qëndrojë, nuk kam thjeshtë të gordoj 5 emrat, se po të e keqa ka që vogël, uh -huh. atër e tagi largojmë 5 njerës, ose 10, ose 100, nuk uh -huh. nuk përbën kjo, nda e dhe themë kërë aty vdekja kulturore e një kombi, sepse është pjese e shëqërisë, degradimi intelektuali shëqërisë. Kur ka qenë gjallë kulturalisht Shqipëria? Gjall, gjallë është gjithë një nuk po të flisim për vdekje. Po me... kur ka qënë me gjallë, pra? Si pas jush. Me gjallë nuk mund të bëhet, si të me epoka, me vite. A është një gjë, shë është një organizm gjallë që gjallon, që, që rënkon. Po, Dakor, po në qëfë se flasim që shëqëria është duke vdekur, do të thotë që dikur ka qënë gjallë, se në raport vdek, me kë. Rënkon, ka një, si ka një tharje kulturore, po të ndonë, dret një tharje kulturore, bjerje të vlerave. Pra mund të themi që kemi shumë më mirë dikur? Kë mund të bëhet me, me, me cilësi me këshu e, e exact, pokat me, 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 me nga një decitur të voglë. Kjo ka qenë këtu, okay. kjo ka qenë këtu. Ja, probleme... ju shkrimtarët këshu jeni, zoti Lati, jeni të hapur, nuk ju kapim do të këshu. Më bjë historianët edhe... U ja unë të vim të kjo vdekja kulturore, për shumë. <laughs> Shikoni qytetët të tona, sa librari ka. Okay. Unë jetoj aty afer blokutë. Nuk jam blokmen, këtët. është e renditur ndër shtetet me më shumë librari në bërë. Po, edhe që e Statistikisht, jo, statistikisht jo, po. Jo, jo, nuk është e vërtet. <laughs> librari mund të ketë, se s'ka libra, se s'ka dje, por e, librarit janë. Në, në Tiram, aty po them, tani është mbyllur libraria e dytë me, me madhe në Tiram, po. Albania. Po. Edhe po. me ebrë në bukur në një librari, që gëshe kënajësi të hyë e dire. është mbyllur. Unë kur kaloj atje ndje një dhimbje dhe bile hyja në gjithja shkallë e thosha, so Po e regulloni, me shpresë e mos përrullën, jo e mbyllën. Pse, sepse e kam palimentuar. Së fenomen botërorë? Në Sarandë, dy në Librarika, një këto ditë u mbyllë. Ja, kjo është tharja kulturore. Absolut. Me, me një tregus që duket si i thjeshtë, por, po ju përmëndë edhe një fragment nga romani, që duket si fantazi, po kja ku shkën të realitetit. Nuk e dhja kja e Albanen do mbyllet, se unë aty shkoj edhe me shpresë, të Adrioni e, që është në qëndrë të tiranët, Po ka dhe një fakt në roman që një librar vendos që të hapë një librari i në qëndrë të bloku të tiranës, me iden që këtu ka njerës të shumë gjallëria me madhe ditën dhe natën, e do të shes libra sepse këtu <të> hynë e dalin për të njerës. E merë dhe për një vit njerë të rallë hynë në librari i e nuk e blinin. Dikush e këshilon, sa i tha po falimentoj për po e mbyllë, mos e në bëllë fare, në bëllë si librari, po të këshilojnë një qëfar. I që librat dhe shqit uh, ushqim për kafshët dhe qendë. Ky alarmuar, të qëfar më thua, kjo është të mërshme. Të mërshme, po do fitosh, dhe gjëmoj, thotë, sepse a ke parë këtu njerëz ku kalojnë për blok me libra, apo me qendë dhe me matë, shikon më shumë. Me qendë. Per. A, a kriuar situasje… Uh, po, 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 er, po. është e sharqë që përdore të përtrekuar… Por ne iden që zbrazhin shpirtin kështu njerëzit. Dhe më dhenë, libri, është e nevojshme të bejmë uh, moral se që është libri, por ajo tharja kulturore nga vjen, E para vjen nga libri, nga mungesa e libri. E vërtet. Kështu që në them… E ka akoma? Po flasë, po i referojmë libri duke shënë se ju e një dhe shkrimtare. Ka koma të fushin uh, letërsia të loboj për të ndryshuar disa gjëra që nuk funksionojnë si duhet. Për të ndryshuar ndoshta jo plotësisht, po për të përmjërsuar. Sigurisht që e ka. Sigurisht që e ka një... Sepse gjithmonë zhurma e madhe bëhet për faktin që nuk letëzohet më, letërsia nuk meret më paresysh, jemi shumë shum të vakët nga, nga kjo anë. Te i asaj që shumë të bënë me politikat e mm -hmm. me, me qeverisë e andë i këte, për po, sigurisht që libri e ka. Dhe këtë fuqie të libri të ndjenë aji që e, e, e ledzonë. Aqë më shumë dhe aji që, që e kuftonë. Që... Aqë më shumë dhe mm -hmm. që e ndjenë. Dhe në vim të kjo, të këpushteti, kë me që përdojnë në fjallë ndjenë, dhe me pandjeshmëria e njerëzve të pushtetit, ndaj njetës të tjetërit, vin nga këj fakt që pësuet një, në qofë se një dikush ndjen dhimbje në trupin e vetë, a i të kupton se është gjallë. Por në qofë se dikush ndjen dhimbje në tjetërit, a i është njeri. Në këtë pikpamje <laughs> e them që pushteti nuk ndjen dhimbje në tjetërit. Dhe pasaj shikoni edhe pas në shikon jetë që të kontraset të, të më dha ka mi disë atyre që janë lartë, pra që kanë fatet e, e njerët të zakonshëm, dhe të atyre jathjesht me faktin e liberalisë, ju oh, can... sëllë. Ushtetin djeshëm do të potë mërë të veshë, të po me siguri kanë marrë veshë, po asë nuk bënë shumë për do finanson të atë liberali, që të mosë, sepse tha një mushkëri, do mushkëria shpirëtërore, po ta ajë që mëshu intelektuale, tha atë, Viktor Hugo e thoshe hapja e një shkolle, unë do të shtoja edhe një liberali, është në bëllja një burgu. Këptimi, në kuptimin, sa më i ndryquar të jetë një njëri... Pa. A është më i predispozuar pa. është për të bërë një jetë sa më intelektuale? Ne fatkejësisht nuk jemi në kushte që diskutojmë thelësish për librin, sepse nuk e kemi ledzuar, edhe pse premtojmë që të të ledzojmë. <laughs> uh, me gjitha të, uh, përqasja që po kuptoj dheri tani është që uh, keni një, një doz optimizmi, edhe pse tituli uh, është paksa... I ashpër. I ashpër. <laughs> Uh, ju e konsideroni jetën zonjë, thoni këtu. Zonja jetë. Ti zonja jetë edhe pyes një rezervon fatë ndryshme, a i lejojt diçka të ti një zonjë zonjët vërtet. Pra, pra si pas ju shë jeta, është një zonjë vërtet. është një përqasje shumë optimiste për një skenarë që përshvillohet brenda librit shumë... E falendore që vëtë rrët diçka që edhe pse pak minuta kemi, që po, në një intervjës kam thënë që unë jam një optimist i pandrejshëm. <laughs> <laughs> Edhe i tilë duat në betëm, sepse njeri u këtë detyr ka, mm -hmm. të, të lëftoj unë si shkrimtar në, në këtë front, në këtë front mm -hmm. të magjishëm, të letërsisë, se në fund, fundit kjo, si to që borgë si unë bibliotekën, gjithë një parashën e kam përfitura në formën e një biblioteke. Edhe parashë a i me kjo është, më thunë, një bibliotekë e formuar me libra. Por në këtë parashë jetojt bukur, jo me, me luks, po jetojt me, me, me një dignitet. Vare që farë që vetë luksi? Po. Êshtë të kjo është relative. Uh, Nërmjetë, Ledzimit të këti libri, Qëfar me ndoni se do ndodh me ledzusin? Edhe pse është subjektive, është e ndryshme e tjera. Po qëfar keni kërkuar ju që të ndodh me ledzusin? Jo, unë nuk kërkoj që të ndodhë me ledzusin. Unë kërkoj që ledzusin shiroj, jo, kërkaj, që, mm. që të dëshiroj. Jo, kërkoj, dëshiroj që njerëzit të ledzojnë. Të ledzojnë. Ju keni sëpultuar me siguri... Vini një gjë, sa më shumë tjeti zhvilluar një vënd, për shumë kushkon në metron e një vënd, tjetër në Paris, tjetër në Greqit, tjetër në Amsterdam, tjetër në Londër, tjetër në New York, sa më zhvilluar tjetë një vënd një shokëri, aq më shumë shikon njërez me, me, me libra në duar. Sa më shumë të ledzoj njërezit, aq më emre këllu Qoftë edhe sikur pak njërez të ledzojnë, po ata që ledzojnë të pëcil një shëmbull përmëndim folë me pak për letërsin që përmëndim e cingë rege, nobelisi elitis, po jeti famshëm, ka shumë i Nobel, kur shkojt me botusin të bëni kontratën e një libri, të rikjit do botoj, dhe i thotë, në fundë fundë i reguluan të gjitha marveshje kontratën, kur ju bëgatit të ikte dhe i thotë botusin e o dalë pritë, thotë se sa kopje do bëjmë të këti libri. Dhe liti si me atë qëtësinë e ti, thotë, për dy kopje, i thotë. Shë ishe mundri, thotë, për të si, një poeti famëshëm i matë me dy kopje. Po, një kopje ta ke mund, thotë, dhe një kopje si kur një njeri që kupton po e kuptonë poezinë dhe e shionë, për mua do t'ishte kënajsi. <tjali> <tjali> ok, ne jurojmë, sinqerisht që të shistë një samë shumë kopje, dhe mesajin tuaj dhe përqasin tuaj të aledzojnë samë shumë njerës. Në fund ditës, cila do të qoftë ajo, është një përqasje më shumë, është një dimension më shumë njërzorë. E sa më shumë që ledzojmë, është më shumë kuptë. Absolutisht. Një falenderoj që më zgjuat herët, të nuk ka zgjimë të ëmbël se libri, dhe me që përmonë fjallën zgjimë, dhe le të si akëtë mision ka të zgjojnë dërgjejën njërëtore. Pra. Absolutisht. Ne ju falenderojmë shumë dhe jurojmë suksese.